të flasim së pari për ndryshimet e stimës dhe të gjitha problemet që shoqërojnë ato, sidomos me shfaqjen e virozave tek fëmijët. Mjeku pediatër Vanion Çinari gjatë një interviste është shprehur pikërisht për kujdesin që duhet treguar në këto raste. Me ndryshimin e stinëve është duke u ekspozuar dhe virozat me të cilën përballen aktualisht fëmijët e vegjël, që detyrimisht në një situatë të tillë kërkon edhe një përkujdesje sa më maksimale, jo vetëm nga ana e nënave, por në mënyrë të veçantë kërkon edhe këshillat e mjekut pediatër. Në këtë kuadër me kamerën tonë jemi ndalur në Spitalin Rajonal të Beratit, duke kontaktuar mjekun pediatër Vanion Çinari, i cili gjatë vëzhgimit tonë si televizion u treguaj i gatshëm që të flasë dhe të përcjellë mesazhe në lidhje me jo vetëm ndryshimin e klimës dhe shfaqjen e virozës së stinës, por mbi të gjitha të jap këshilla në lidhje me përkujdesin e nënave, si dhe bashkëpunimin e ngushtë që të gjithë të interesuarit që kalojnë virozat e fëmijëve të kontaktojnë dhe konsultohen me qendrat shëndetësore të lagjeve, që sipas mjekut pediatër Vanion Çinari është edhe stacioni i parë i këshillimit për të gjitha nënat dhe familjarët e shqetësuar për të vegjëlit e tyre. Ashtu si kundërgjatë intervistës së dhënë për TV Berati, mjeku pediatër ka bërë një pasqyrë në lidhje me virusin COVID që ka prekur edhe moshat më të vogla të fëmijëve, por nuk ka lënë pa cituar edhe vizitat e shpeshta të dhjetra familjarëve të shqetësuar dhe të panikosur që vijnë nga qytetet që përfshin qarkun e Beratit, duke u alarmuar krejt në mënyrë të panevojshme në një kohë që këshillat e para duhet i marrin në përqendrat shëndetësore, si dhe sugjeron mjekimin fillestar, aq shumë të domosdoshëm në rastet kur dyshimet dhe alarmi është krejt i panevojshëm. Për më shumë, le të ndjekim intervistën dhe këshillat që mjeku i njohur pediatër Vanion Çinari je për TV Berati. Doktor Vanioni, cila është aktualisht përballja juaj pra e stafit të pediatrisë me fluksin momental të disa vizitave por njëkohësisht edhe strimeve në Spitalin Rajonal të Beratit? Atëherë, si çdo ndryshim stine, si çdo spital të rrethëve të tjera të Shqipërisë, fluksi momental është i rritur, sepse jo vetëm për virozave, po edhe sëmundjet të tjera gastrointestinale, fluksi është i rritur. Fatmirësisht ne kemi stafin e trajnuar të mirë të mjekëve dhe të infermierëve për të trajtuar këta fëmijë, kemi kapacitetet e duhura spitalore të shtretëve për të trajtuar mirë këta fëmijë. Pra fluksi është goxha i rritur, është i rritur. Të ndodhur në këto kushte, duke ditur se është edhe ndryshimi i stinës, tani duket se ka shumë nëna me fëmijë të reja këto ose jo të tilla, të cilat vinë her pas here edhe duke kërkuar një ndihmë mjekësore. Pak a shumë, kush do të jenë disa nga këshillat që ju do jepni dhe do shoqëroni këto nëna për momentin për të ruajtur nga virozat e stinës fëmijët e vegjël? Një gjë do të bëjmë të qartë. Virozë stinore do të quajmë vetëm ato viroza kur ndodhen dhe vinë në momentin e ndryshimit të stinës. Jashtë këti segmenti nuk kemi më virozë stinore. Tashmë stina po ndryshon. Dhe fatkeqësisht duhet të them që nënat dhe gjithë prindit nuk e ruajnë dot fëmijën nga viroza stinore, qoftë nga komuniteti, nga kopshtet, nga çerdhet apo nga kontakti që kanë përjashta, fëmijët njëri më pak edhe një tjetër më shumë do të preken për virozave të stinës. Këshilla që do të jepja unë për prindit është ditën e parë apo ditën e dytë të mundohen të menaxhojnë fëmijën, qoftë për kollën, qoftë për një rinore, qoftë për temperaturën, ta menaxhojnë në shtëpi. Dhe në momentin kur temperaturat bën rebele, bën të ashpra, nuk menaxhohen dot për prindërve, janë të mirë pritur të vinë dhe të këshillojnë këtu tek ne. Sepse në qoftë se vinë në ditën e parë, nuk mund të fatkeqësisht nuk mund ta shtrojmë, nuk mund t'i japim ilaçe dhe nuk është etike dhe mjekësore që ne t'i japim ilaçe që ditën e parë. Dita e parë dhe dita e dytë menaxhohet në shtëpi. Dhe një gjë tjetër që dua të them është që dhe virusi SARS-CoV-2 i 2019-s tashmë ka një klinik të ngjashme me viroza stinore. Nuk është më SARS-CoV-19 me preket bronko me preket pulmonare, por është i tipit gastrointestinal dhe i tipit faringeal. Prandaj ngatrohet shpesh, ama ditët e para, dita e parë dhe dita e dytë duhet të menaxhohen në shtëpi. Për rastet e përkeqësuara janë të mirëpritur të vinë tek ne. Ama temperaturat e para duhet të menaxhohen në shtëpi,
sepse në qofë se dyndën gjithë në spital, do kemi kontaktime dhe mbi popullime dhe në urgjensë spitalore pediatrike. Shqo që atë që ne nuk, ja, i themi nënave të mos e marin në komunitet, fatkeqësisht do e marin këtu, në qofë se dyndën gjithë këtu. Pra, duke parë këtë situatë alarmante dhe ju këshilloni me të drejtë që të mos alarmohen nenat, por dhe të afërmit e fëmijëve të vegjël, në rast se gjatë kësaj periudhe kemi patur raste këtu në Spitalin Rajonal të Beratit të fëmijëve me virus dhe kemi një shifër të tillë apo jo? Dhe si janë trajtuar më parë këto raste në rast se ka ndodhur? Gjithnjë COVID, atëre rastet ka pasur raste, nuk kanë qenë të shumta apo të shpeshta dhe protokollet thonë që rastet të infektuar me SARS-CoV-19, rastet e leta trajtohen në shtëpi. Ndërsa rastet e rënda janë duhet të drejtohen në Spitalin Rajonal të Berati dhe këtu pastaj neve bëjmë një triazhim, janë për të qëndruar këtu apo janë për të vendosur, janë për të shkuar në Tiranë. Deri dje kjo ndodhte. Ama sot rrethet nuk janë më nuk kanë më të drejtën për të trajtuar rastet me bronkopneumoni apo pneumoni të avancuar me SARS-CoV-19. Tashmë rastet shkojnë o në Tiranë o në shtëpi. Vetëm këto dy raste janë. Ka ndodhur doktor që të menjanohet vizitat e qendrës shëndetësore në lagje të nënave me fëmijë, pra pikërisht për të kujdesur për këta fëmijë, apo vinë direkte në Spitalin Rajonal, dhe në këtë rast cila do të ishte këshilla juaj, pra për ta menaxhuar një situatë qoftë edhe kur ajo është në hapat e parë të një shqetësimi familjar. Po. Të gjithë njerëzit e kanë prirjen që të vinë në vendin më të mirë, aty ku është dhe perceptimi që do marrin shërbim më të mirë, pra ky spitali. Por ne do të thoshim që hapi parë është shërbimi parsor, që është ambulanca. Aty do të bëhet triazhimi, aty do të bëhet vizita e parë me mjekun e familjes dhe aty do të evidentohen problemet e para. Në rastet se mjeku i familjes apo mjeku pediatër i lagjes sheh që ka probleme që nuk mund t'i menaxhoj atje, atëherë duhet ta referoj menjëherë në spital. Dhe jemi ne pastaj që bëjmë triazhimin e mëtejshëm, është për të qëndruar këtu apo për të ajtur në Tiranë. Pra hapi parë është në lagje. Edhe unë do thosha që si për mjekët e lagjes, që mjekët po e zbatojnë këtë gjë, antibiotikët du t'jenë sa më të pakët dhe sa më të rallë. Të jepen vetëm në ato raste kur është me të vërtet e nevojshme. Jo të jepen që në fillim, sepse antibiotiku është vetëm antibakterial, nuk është antiviral. Virozat do t'ikin vetë, do bëjt ciklin e vetë 2-3 ditor, 4 ditor, dhe është e pranueshme kjo gjë. Dhe në bazë të analizave dhe ekzaminimeve të tjera, kur ti je nevojshme do ta marrë antibiotikun, por je në rastin e parë sepse kompromenton dhe përgjigjen imunitare të fëmijës. Dhe në fund doktor, ka patur raste të ardhura nga qytetet fqin që varen nga Spitali Rajonal i Beratit, pra kemi parasysh Kuçovën, Urën Vajgurore, Dimalin e Sotëm, Policani, Skrapari, keni patur raste të tila këtu në repartin tuaj? Raste vinë vazhdimisht nga Kuçova, nga Skrapari, Policani, nga Bashkia Dimal, vinë vazhdimisht, nuk kemi pas një rast të rënd që të rrezikon të jetën e fëmijës, por raste na vinë vazhdimisht. Dhe ajo që duhet theksojë sepse aty është bërë triazhimi njëherëshëm, tamponimi i fëmijës është bërë dhe na ka ardhur përgjigja, e kemi fëmijë pozitiv ose negativ të infektuar. Pra dhe ne duhet ta dimë të gjë, para se një fëmijë të futet në Spitalin Rajonal Beratit, ne duhet ta dimë e kemi pozitiv ose negativ, që në këtë mënyrë të marrim dhe masa për ta izoluar ose jo, ose të bëjmë këtu neve tamponimin. Pra kjo do ishte e mirë që ta dimë të gjithë spitalet bashkiake, që të bëhet fillimisht tamponi atje dhe pastaj të transportohet me ambulancë këtu.